kot dhivësha bësh pumbën hëtë. Hmm? E duhet të adeni shumë mirë se sëtë është testi MIGSTUNV. Me më një mu, me hymë gëpek, ti e ma shgëpek në një mena, ti e më qëllë qapet. 5, 4, 3, 2, 1! Në rëri, një me bravo halal koftë. Super. Se kështë? Fi po di që shkrim dhe zima. E të mërë sëpët! A një qërë gjishtë në këtë fëshme mi. Që? Duhet gjishtë të dreshtë, dy gjishtë asin zëndës. A jam e lule, ja be lule se skeqa që e mirë që shi e ka e bënë. Që të reshin mu desh kjo test? Më në kështë dësen elementare i di në bëjnë. Nuk e më gjë. Unë ka ndonë më spitali. A, Nora, Nora. Jam, shobu, bravi, ja. Ti e ke pjume, ti omërë, se vraj, ju, që, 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 vishë ka pjagos, hajde të në të shnoshe. Tëmë të tri erën të atare. Po shë kujtë të atijës, po shë kujtë të aipit, qa që komë që minë. A ma vë një gjira. O, që pasë një?